She told me don't worry no more. We both know we can't go without it. She told me you'll never be alone. I can feel my face when I'm.
того, что там Фройд кто. Organizimi pozicionou një gjithë këtu. Gjithë pjesa e parkut pozicionou. Lutem, pozicionohuni këtej. Po është Maliqi! Ju mbajtë atër se ju përshëndetat parve. Ku është Korda? Nuk po e shikoj po gradecin! Devolli, ju lutem! Pozicionohuni tek amfiteatri. Ku është Erseka? Shikojmë, hajdeni me mua tek amfiteatri.
him warm, trying to keep out the cold. When he looks in her eyes, he don't know he is safe. When she says, she tells him, ooh, love, no one's ever gonna hurt you, love. I'm gonna give you all of my love. Nobody matters like you. Stay up there. She stay tells up there. Him your life ain't gonna be nothing like my life. Jay. You're gonna grow and have a good life. I'm gonna do what I got to do. Rock-a-bye, baby, don't you cry. Rock-a-bye, rock-a-bye, rock-a-bye. It's got you. Rock-a-bye, baby, rock-a-bye. Rock-a-bye, rock-a-bye, rock-a-bye.
gjithve të marrim një vendim shumë të rëndësishëm. Vendimin se ku do t'i delegojmë pushtetin tonë për 4 vitet e ardhshme. Tashmë, unë e kam bërë zgjedhjen time. Unë do të votoj për ata që kanë punuar për Shqipërinë që unë dua. Ne kemi parë në këto 4 vjet punën që është bërë për Shqipërinë që ne duam, për shtetin e mirëqenies, për shtetin e arsimit, për shtetin e shëndetësisë dhe për Shqipërinë që ne duam. Prandaj, le të vendosim të japim votën Zotit Edi Rama. Ju falenderoj të gjithëve. Përshëndetje 20.000 votues për herë të parë të qarkut Korç. Përshëndetje 7.125 votues për herë të parë të Bashkisë Korç. Përshëndetje të gjithë freshisave të Bashkisë Korç. Dhe të gjithë qarkut Korç. Të gjithë të rinë sot e qatur qarkut Korç e kanë bërë zgjedhjen e tyre. Ata e kanë vendosur se nuk do të kthehen kurse si mbrapa. Ne e kemi vendosur se në 18 qershor për krah kryeministrit që duam, Edi Rama, do votojmë Partinë Socialiste. Për Shqipërinë që duam. Përshëndetje qarku! Përshëndetje gjithë votuesit për të parë që marrin pjesë sot. Faleminderit Bogradeci. Ku është Bogradeci? Në 2013 Bogradeci ka treguar që voton për Partinë Socialiste me një rezultat fantastik. Ashtu si në 2013 dhe në 2017 do të votoj për Partinë Socialiste, për Edi Ramën, për Ilir Zakollin, për Eduard Sharcin, për Shqipërinë që duam. Faleminderit, faleminderit, faleminderit. Përshëndetje të voli! Përshëndetje Korça! Mirë se keni erdhur të gjithë në familjen tonë të madhe, Partinë Socialiste! Një përshëndetje të veçantë për 3.976 votuesit për herë të parë të Bashkisë Devoll. Që në datën 18 qershor do të jenë faktor i mirë rëndësishëm i Partisë Socialiste në Devoll. Faleminderit. Përshëndetje Kolonja, DPD-s dhe i kulturës. Ashtu si që dini të zgjidhni, në datën 18 qershor e vetme alternativë zgjedhje është Partia Socialiste. Së bashku me Edi Ramën për sa më shumë shtetë, reforma, arsim dhe mirëqenje. Përshëndetje pusteci, bashkia më e vogël po më energjike, me bindjen më të plot, të votojmë Partinë Socialiste për Shqipërinë që duam, për Shqipërinë Europiane. Ju faleminderit. Përshëndetje bashkia Maliç! Përshëndetje për të rinjë të më fantastik që qarku i Korçës ka! Faleminderit shumë që i keni thënë po, ftesës tonë për që në sot dhe këtë takim madhështor, ku gjithë se cili pra jush me energjinë e një votuesi për herë të parë, tregon se vota më 18 qershor do të shkoj për Partinë Socialiste, për Kryeministrin Edi Rama dhe për Shqipërinë që dua, forca ju gjojnë! Ka shumë të rinjë që votojnë për herë të parë Partinë Socialiste dhe jo sepse janë 18 vjeqë. Por sepse tani më janë të bindur se Partia Socialiste është e vetmja forcë e cila mendon për të bërë shtet, për punë dhe për mirëqenie. Forca! Të gjithë bashkë për fitoren e madhe të 18 qershorit. Bashkia Maliç voton për kryeministër kë? Edi Ramën! Shumë faleminderit edhe ekipit fantastik të Maliçit që të gjithë së bashku do të votojnë Partinë Socialiste.
Faleminderit. Përshëndetje Korça, Malishi, Bogadeci, Devolli, Kolonia, Pusteci, Korça! Është ekipi më fantastik që fresh ka njohur në historinë e tij. Dhe jam thellësisht mirënjohës, jo vetëm kryetarëve, por çdo aktivisti të fresh, që ka bërë të mundur rilindjen e këtij forumi dhe ka bërë të mundur që të shkojmë në çdo komunitet dhe të bidhim të rinjt që të bashkohemi ne, si forca e vetme që mund të ndërtoj shtet, që mund të ofroj punë, që mund të ofroj mirëqenie për gjithë të rinjt. Korça është fytyra që duam t'i japim çdo qyteti në Shqipëri. Dhe patjetër kjo bëhet vetëm me fuqinë e votës, vetëm duke bindur çdo të ri. Votues për herë të parë ose jo, të bashkohet me ne në 18 qershor për t'i dhënë një mbështetje maksimale dhe për ta bërë këtë vend edhe një vend më të mirë. Ta bëjmë Shqipërinë ashtu siç duam. Faleminderit të gjithëve dhe tani me Eduard Tokitje presim Elisa Spiropalin. Shumë faleminderit Elio, Klea, Dora, Pandi, Julieni, jeni një ekip fantastik, Felixi, faleminderit Fresh Korça, s'kam që t'ju them më, jeni shumë mirë bre lalk, të gjithë ju këtu. 18 qershori nuk është një datë si çdo datë nga ato që kalojnë shpesh, apo dhe një datë normale zgjedhore, është një ditë vendimtare që përcakton si do jetë fati Shqipërisë, si do jetë fytyra e Shqipërisë dhe si do jetë Shqipëria që duam. Korça nuk ka qenë gjithmonë kështu. Përpara 2007-s Korça ishte si të gjithë qytetet shqiptare, një qytet në provincë e harruar nga qendra, nga qeveria, pa vizion, pa strategji zhvillimi. U desh që në 2007-ën të zgjidhej Niko Peleshi, kryetar bashkie i Korçës, që Korça të ndryshonte. Dhe a ka argument më të fort se ky për të thënë që vota është arma më e fort që kemi, vota është arma më e fort që një njeri ka. Mos lejoni të thonë se vota nuk ka rëndësi. Mos lejoni të trajtojnë si turm. E keni dëgjuar beso, ju thonë, çënë si ka të votosh, njëso janë gjithë, edhe këta dhe ata, dhe ato dhe ata, nuk është e vërtet, jo të gjithë janë njësoj dhe Korça e dëshmon këtë me ndryshimin që kemi parë këtu në këtë qytet dhe në gjithë qarkun. U desh pastaj që në 2013-ën të zgjidhej Partia Socialiste, Alianca për Shqipërinë Evropiane dhe Edi Rama kryeministër në mënyrë që të ndryshonte e gjithë strategjia mbi këtë zonë. Shikojeni tani bukurinë e Korçës, rilindjen urbane, kujdesin për trashëgimin, parqet, shkollat. Korça ka ndryshuar ashtu siç po ndryshon dhe po Gradeci. Vota juaj vlejti në 2013-ën, vota e shqiptarëve vlejti dhe vlen dhe sot. Kemi një mision në 18 qershor. Në 18 qershor të këtij viti ne do bëjt mundur një ndryshim tjetër. 127.000 votuesit për herë të parë në gjithë Shqipërinë dhe 10.000 votuesit për herë të parë këtu do thyejnë murin e padrejtësisë që i ka zënë rrugën Shqipërisë. Ata janë futur në çadër, janë fshehur në çadër si struci, po ne ju themi dilni nga aty se nuk do i mbroni dot gjyqtarët dhe prokurorët e korruptuar, se ata do i pushoj me vot nga puna në 18 qershor. Dhe Shqipërisë do i hapim rrugën evropiane. Shumë është bërë shumë në arsim profesional, është bërë shumë për shëndetësinë, është bërë shumë për infrastrukturën, është bërë shumë për trashëgiminë kulturore, për rilindjen urbane e tjera, por shumë mbetet ende për t'u bërë, se ka ende të rinj pa punë, ka ende të rinj që nuk e marrin punën sipas meritës, prindër që nuk sigurojnë dot një të ardhmë më të mirë për familjet e tyre, për fëmijët e tyre. Po ne ju themi që kjo është një arsye madhore për votën për Partinë Socialiste dhe Edi Ramën, vazhdojmë më fort me reformat në 4 vjeçarin e ardhshëm për ta ndryshuar përfundimisht Shqipërinë në një vend evropian. Nuk duam të ikim rrugëve të Evropës, duam ta ndërtojmë Shqipërinë tonë këtu siç është ndërtuar Korça dhe 70 qytetet e tjera të rilindjes urbane. Këtë mund ta bëj vetëm Partia Socialiste me një kryeministër si Edi Rama në 18 qershor, fitore qarku Korç. Jeni më të mirët.
kam derin t'ja jap fjalën një zonje shumë trallë dhe të veçantë. Arta Dades. Të dashur të rinj, në mënyrë të veçantë ata që votojnë për herë të parë. Të rinj në demokraci, përveç favoriteve të tjera dhe benefiteve, kanë dhe të drejtë të zgjedhin. Kur unë kam votuar për herë të parë, nuk e mbaj mend atë ditë dhe besoj që dhe brezi im kështu ndjehet. Ndërsa ju do ta marrni mend mirë ditën që votoni për herë të parë, sepse do të keni një përgjegjësi më shumë, do të ndjeni të maturuar, do të votoni për progresin, do të votoni për Europën, do të votoni për thellimin e reformave, do të votoni për komunitetet tuaja, për bashkitë më të mira, për një Shqipëri më të mirë. Do të votoni për programet e arsimit dhe të kulturës, njësoj si bashkëposhtatarët tuaj të Europës dhe bashkimit e Europian. Do të votoni edhe për kundër padrejtësive, për sistemin e drejtësisë, në mënyrë që Shqipëria të jetë dinjitoze aty ku e ka vendin bashkë me vendet e tjera europiane. Jam e bindur që Korça, freshi i Korçës në avangardë të gjitha zhvillimeve politike, do ta tregoj vetëm përsëri. Ju do të shumë fishoheni, më shumë se sa jeni këtu sot, jo vetëm ditën e zgjedhjeve, por gjatë gjithë fushatës, duhet të shumë fishojmë vetën tonë, t'i sjellim të gjithë për të shpëtuar Shqipërinë nga ata që duan ta kthejmë pas. Fitore dhe suksese. Shumë të dashur miqtë mi të ri. Gjysëm shekulli më parë, prindrit e mi u transferuan nga Tirana për të punuar në kombinatin e tekstileve në Korçë. Unë jam i lumtur që pata fatin të thith për herë të parë ajrin e pastër dhe të shëndetshëm qytetit Korçës. Mirë se ju gjeta përsëri. Një përshëndetje të veçantë votuesve për herë të parë të rrethit Korçës. Po një përshëndetje të veçantë edhe votuesve për herë të parë të rrethit Pogradecit. Ku jeni? Në fakt, gjatë këtyre ditëve, zoti kryeministër, në Pogradec ishin mërzitur pak me Niko Peleshin. Ishin mërzitur sepse ato mendonin që Korça i ka tërhequr të gjithë investimet. Në fakt, Niko më shpjegoi një fakt vërtet që, jo, edhe në Pogradec ishin hedhur investime. Kryesisht në rrugën Lim Pogradec. Po tashmë kemi filluar dhe unazën e Pogradecit. E di që ndoshta duke i thënë pogradecarve dëgjoni do t'i bëjmë një konkurrencë të fortë Niko Peleshit mund marrë më shumë vota. Por në fakt, unë besoj se Korça dhe Pogradeci nuk janë konkurrente. Unë besoj se Korça dhe Pogradeci mund të formojnë një paket turistike të plotë dhe ne të punojmë së bashku për të tërhequr sa më shumë investime dhe sa më shumë turista. 4 vjet më parë, Shqipëria po lëngonte nga plagët e shumta. 4 vjet më parë, Shqipëria kishte një nevojë ulëritëse për një qeveri të re, për një vizion të ri, për një qeveri të fortë, qëndrueshme, të denjë. Sot, 4 vjet më pas, ne kemi një sistem arsimor të ri, të drejtë. Ne kemi një sistem shëndetësor që po përmirësohet dita ditës. Ne kemi një polici dinjitoze dhe profesionale. Ne kemi bërë një numër të konsiderueshëm legalizimesh, por edhe një planifikim gjithë territorit Shqipërisë. Ne sot kemi një Shqipëri më të denjë, me reputacion shumë të mirë në botë. E pra, u thirrëm për qeverisur dhe sot jemi gatshëm dhe mezi po presim që të qeverisim edhe 4 vjet dhe ta transformojmë. Kemi një kryeministër që ka një vizion të qartë dhe jo vetëm njef problemet e Shqipërisë, po di shumë mirë se si përballohen sfidat dhe se si do t'i zgjidhim ato. Duke ecur
në përrrug, kam hasur të rinj që kërkonin dhe të pyesin për çfarë duhet votoj një i ri për herë të parë. Ju e keni bërë zgjedhjen tuaj, por ka dhe të tjerë të cilëve çdo ditë duhet i transmetoni mesazhe. Të rinj duhet marrin pjesë, ju duhet votoni, sepse në rast se do të votoni zëri juaj, do të dëgohet akoma më shumë. Ju duhet i bëni qartë politikës se çfarë ju pëlqen dhe çfarë nuk ju pëlqen. Ju duhet të trokisni në çdo derë, sepse e ardhmja juaj varet nga zgjedhjet. Nëse do të votoni dhe mbani mend, rrugtimi juaj në jetë do jetë i gjatë dhe ju do keni edhe mundësi të tjera për të votuar. Por në rast se do filloni të votoni tani, do të jeni akoma më të interesuar për politikën. Do kuptoni më mirë proceset politike. Dhe sigurisht do të dini se kush janë liderët e vërtet dhe kush janë liderët falso që aktualisht janë të mbyllur në çadër. Ndaj, vërshoni në rrugë, vërshoni në shkolla, në biznese, kudo, të rishni sa më shumë të ri me vete, bindni sa më shumë nga bashkëmoshatarët tuaj, imponojuni gjallërinë dhe freskinë e brezit tuaj edhe brezave të tjerë. Ne duam fort Shqipërinë. Ne duam të transformojmë, me zi po presim të fillojmë një mandat të ri. Ndaj, miqtë e mi, sfidat janë të shumta, problemet janë të mëdha, po jemi të përgatitur për të udhërhequr Shqipërinë në një rrugë pa kthim, për një vend më të mirë, më të begat, një vend ashtu si që kundër e kemi ndërruar. Dhe tani, lejoni të ftoj një mik të mirë, një mik të dashur, zëvendës kryeministrin simpatik të Korçës, Niko Peleshin. Të them të vërtetën, jini më shumë se ç'mendova, por mendova se do kishte më shumë entuziazëm. Para pak ditësh, më ftuan për vizitë në një shkollë të qytetit tonë, të Korçës. Jo shumë larg që këtu në shkollën e mesme Raqi Qirinxhi. Në atë shkollë pash se si pasioni i nxënësve, i mësuesve dhe i prindërve, i kishte dhënë një fytyrë europiane shkollës së mesme Raqi Qirinxhi. Aty takova dhe Kristinën. Kristinën që hapi këtë takim. Kristina kujdeset për bibliotekën e shkollës. Ka ndërtuar atje një bibliotekë të vogël të madhe, me 10.000 libra edhe me 300 nxënës, shokët dhe shoqet e veta, lexues aktiv të bibliotekës së shkollës Raqi Qirinxhi. Në qoftë se shkon në atë shkollë, e kupton menjëherë se nuk janë investimet, nuk është vëmendja e veçantë e bashkisë apo e qeverisë në atë rast, por mbi të gjitha është pasioni. Dhe unë dua që me ju të ndaj sot mesazhin e parë. Shqipëria që duam do të dalë nga ëndra dhe pasioni. Ashtu si Kristina punon për bibliotekën e saj. Kristina është ajo që hapi këtë takim. Ashtu si punojnë nxënësit për shkollën e mesme të përgjithshme Raqi Qirinxhi, për shkollën Themistoklik Rëmenji, shkollat tona qendër komunitare. Si nxënësit e shkollave dhe studentët e universitetit këtu në Korçë. Ashtu do të ndërtojmë Shqipërinë tonë. Ajo shkollë, çdo shkollë, është qeliza ku punohet për të ndërtuar Shqipërinë që duam. Sepse Shqipëria që duam ze fill nga gjërat e vogla, ze fill aty te biblioteka e vogël, ze fill në sheshet tona, në parqet tona, ze fill te universiteti përballë. Ëndra dhe pasioni janë fjala e parë që kam për ju sot. Por Shqipëria që duam do të dalë nga sakrifica, do të dalë nga puna e përbashkët. Korça e bukur sot, shembulli i Shqipërisë që duam, nuk është ndërtuar përmes një rrugë të lehtë. E ka patur të vështirë dhe të gjatë rrugën. Në vitin 2007, siç e tha Elisa, ka qenë një Korçë tjetër, ka qenë një qytet tjetër. Në atë kohë na është dashur të përballemi me gjërat pa imagjinueshme për kohën e sotme, me një qeveri që jo vetëm nuk mbështeste, por shkatronte natën atë që ndërtonim në ditën.
për mes asaj sakrifice, ne ndërtuam Korçën e Bukur, rilindëm Korçën që duam, siç po rilindim po Gradecin që duam, siç po punojmë edhe atje në Devoll, ndonëse do tjetë jo e largë dita kur një prej jush, një prej atyre që janë sot nga Devolli këtu, do të drejtoj atë qytet, edhe do të rilindë Bilishtin dhe Devolli që duam, ashtu siç po punojmë edhe në Kolonjë, siç po rilindim Kolonjën, Ersekën, Leskovikun që duam, ashtu siç do të punojmë në pustecin e vogël por të bukur, siç e tha Zlatko, ashtu siç po punojmë në Maliq, për të ndërtuar atje Maliqin që duam. Ashtu si ekipi i futbollit i Maliqit që e kam këtu, po ngjitet dita ditës tabelën e klasifikimit në vend të tretini, shumë mirë. Kështu do ta ngjitim tabelën e klasifikimit edhe gjithë Maliqin, çdo qytet, çdo fshat, Shqipërinë tonë, Shqipërinë që duam. Ju votoni sot për herë të parë. Të votosh për herë të parë mund të të rastis edhe një palë zgjedhje normale. Por ky nuk është rasti tuaj. Ju po votoni për herë të parë në një ditë historike, ku ndahen dy rrugë. Rruga e vjetër dhe rruga e re. Rruga e vjetër e Shqipërisë së padrejtë. Me rrugën e re që kemi filluar prej 4 vitesh, po e transformojmë dhe reformojmë, kemi kaluar shumë pengesa, por kemi shumë pengesa të tjera përpara. Sot është koha të zgjedhim ndërmjet dy rrugëve. Është shansi juaj për të zgjedhur të bashkoheni në rrugën tonë, në rrugën e re, përkundër urrëties, Shqipërisë së padrejtë, që mbrohet nga një çadër e vogël, e rrudhur dhe e tkurur. Secili prej jush ka dhe një zgjedhje tjetër. Ju jeni njerëz të thjeshtë, jeni votues të thjeshtë, por keni dhe një zgjedhje tjetër. Ose të jeni njerëz të thjeshtë, ose të jeni bashkulltar. Unë kam patur fatin edhe mundësin që të jem në krah të një njeriu që i ka të gjitha. Që ka edhe ëndrrën për Shqipërinë që duam, ka dhe pasionin, ka dhe sakrificën, ka edhe guximin, ka zgjedhur edhe ndërmjet dy rrugëve rrugën e re dhe po e çon Shqipërinë përpara në këtë rrugë. Kam patur fatin të jem në krah të Edi Ramës. Kam patur fatin të bashkulltoj me Edi Ramën. Por sot, në 18 qershor, me votën tuaj ju keni mundësi që të zgjidhni ndërmjet një njeriu të thjeshtë dhe një bashkulltari. Në 18 qershor, me votën për Partinë Socialiste, për Shqipërinë që duam, se cili prej jush mund të bëhet një bashkulltar i Edi Ramës dhe i Shqipërisë që duam. Shqipëria që duam, dua ta përsëris, nuk ndërtohet pa punë edhe pa sakrifica. Ajo që ne ofrojmë, ndryshe nga shumë partitë të tjera, ndryshe nga gjithë partitë të tjera, nuk është ëndra e shkurtër që përfundon me një provim apo me një diplomë, e cila kur zgjohesh e shikon që je atje ku kishe filluar. Por është një ëndër që mund të jetë më e gjatë, mund të jetë dhe më e vështirë, por të zgjon në Shqipërinë që duam. Mund të jetë një rrugë jo e shkurtër, një rrugë më e gjatë se rruga tjetër, por është rruga e bukur, është më e bukur a rrugë drejt Shqipërisë që duam. Dhe tani ftoj kryeministrin Edi Rama. Përshëndetje, shumë falinderit për këtë mikpritje të jashtëzakonshme. Kemi ardhur dhe herë tjera këtu, ka qenë dhe herë tjera i stërmbushur ky shesh, pa asnjëherën parë nuk ka pasur kaq shumë vajza dhe djem të rinj. Dhe më vjen jashtëzakonisht mirë për këtë, sepse unë kam besuar gjithmonë dhe besoj gjithmonë më fort që
të aktivizohesh, t'i bashkohesh një ideje, t'i bashkohesh një programi, t'i bashkohesh një grupi njerëzish. Nuk do të thot bëhesh politikan, po do të thot të bëhesh bashk me tjerë, për të bërë të mundura gjëra që i vetëm nuk i bën dot. Dhe sot ka shumë arsye për të bashkuar dhe për të qënë më shumë se asnjëherë tjetër me Partinë Socialiste në mënyrë që të qojmë për para idenë tonë se ky vend mund bëhet. Idenë tonë se Shqipëria meriton shumë më tepër dhe në radhë parë se Shqipëria dhe shqiptarët meritojnë të kenë një shtet dinjitos ku çdo kush ndihet i barabart me tjetrin. Ku për çdo vajzë, për çdo djalë, për çdo burrë, për çdo grua, për çdo qytetar dhe qytetare ka mundësi, liri dhe të drejta të barabarta dhe ku nuk ka rëndësi si e ke mbi emrin. Nuk ka rëndësi se me kë je e me kë nuk je. Nuk ka rëndësi sa lek ke në xhep, sa i pasur apo sa i varfër është prindi yt, por ka rëndësi nëse ke drejt apo s'ke drejt. Ka rëndësi nëse e meriton atë që kërkon apo e meriton dikush tjetër përpara teje. Ka rëndësi që në fund fare, pavarësisht se mund të kesh përball dikë që ka më shumë pushtet, dikë që ka më shumë miq, dikë që ka më shumë para, ti të mund marrësh të drejtën tënde sipas asaj që takon. Qoftë në rrugën e konkurrencës, nga shkolla, në universitet dhe në rrugën e jetës, qoftë përball një gjykate. Dhe sot ne jemi në një moment që është një udhkryq. Është një udhkryq sepse 3 vite e gjysmë më parë, kur ne morëm dorë qeverinë, gjetëm një Shqipëri që ishte kërcënuar nga falimentimi ekonomik dhe financiar. Gjetëm një Shqipëri të zhytur në borxhe. Gjetëm markën e shtetit bosh. Dhe gjetëm shqiptar të organizuar në sipërmarrje që ishin vënë rradhë sepse kërkonin borxhet që u kishte shteti. Ashtu si kundër gjetëm një mal borxhesh në sektorin e energjisë. Gjetëm një Shqipëri ku gjysma paguanin, gjysma tjetër nuk paguanin. Ata që paguanin, paguanin dhe për ata që e vidhin energjinë. Paguanin dhe për ata që refuzonin ta paguanin energjinë. Gjetëm një Shqipëri ku krimi ishte ulur këmbëkryq në çdo qytet, në çdo fshat. Pas një fushate ku kudo ku shkuam na thanë: problemi i parë është duam rent, duam qetësi, duam polici. Gjetëm një Shqipëri ku për 25 vjet u tha klub klub, shtëpi në shtëpi, obor në obor, që nuk ja vlen, ky vend nuk bëhet. Ne nuk bëhemi kur shtet. Në 3 vjet e gjysmë ne nuk kemi bërë mrekullira. Në 3 vjet e gjysmë ne nuk kemi arritur dot. Ti kurojmë të gjitha plagët e Shqipërisë të gjetëm. Në 3 vjet e gjysmë ne nuk i kemi dhënë dot atë që i takon çdo kujt që na ka votuar në qershorin e 2013-s. Në 3 vjet e gjysmë ne kemi bërë shumë, po ama kemi mësuar shumë më tepër se ç'dinim dhe jemi shumë më të vetëdijshëm se sa shumë ka akoma për të bërë. Por ama, në 3 vjet e gjysmë,
ne kemi bërë një gjë shumë, shumë të rëndësishme. Ne kemi dhënë provën se vota e shqiptarve na dha mundësin të bëjmë realitet një ëndër shumë të vjetër, ta bëjmë Shqipërinë që duam, shtetin që na duhet. Shtetin që na duhet për njerëzit tanë, shtetin që na duhet me shqinjve tanë, shtetin që na duhet në Europën ku ne duam të bashkohemi një orë e më parë. Tani, shumë kush, jam i bindur dhe ju i dëgjoni, ju thot, e qa shkon atje tani, për qa shkon takim? E qa do të dëgjosh atje? Ajde më mirë shkojmë në kafe, ajde shkojmë në bingo, ajde mbushim në isketin, se nuk ja vlen të merresh me asnjërin, nuk ja vlen të merresh me ta, ata janë gjithë njësoj. Pse shkon, pse merresh, ç'na duhet? Në fakt, po të ishin gjithë njësoj, Shqipëria do ishte njësoj, siç ishte 3 vjet e gjysmë më parë. Po të ishin gjithë njësoj, sot nuk do e paguarin gjithë njësoj energjinë elektrike. Po të ishin gjithë njësoj, sot policët do vazhdonin të hanin fara në burut kryqe. Po të ishin gjithë njësoj, sot do kishim akoma më shumë nga ato universitete që ne i mbyllëm, duke mbyllur një plak të madhe, dhe do kishim akoma më shumë vajzat e djem me diploma gjamash, kristalesh, vitrinash, lamarinash. Po të ishim gjithë njësoj, po të ishim gjithë njësoj. Sot në Korç nuk do kishim një repart të ri të dializës. Për gjitha ta njerës të vuajtur, njerës të varfër, ose njerës që i kanë mundësit ekonomike, po pavarësisht nga këto, duhet merrnin 3 herë në javë rrugën për të shkuar në Tiranë, për të bërë dializën që të mund të mbijetonin, duke harxhuar para për karburantin, duke marrë me vete një njeri sepse nuk mund do të ta bëni rrugën vetëm, duke bërë dializë në Tiranë deri dhe turni 3 natën, po të ishin gjithë njësoj. Nuk do kishte sot në spitalet tona një transformim rrënjësor të instrumentave mjekësor. Në Shqipëri bëhen çdo vit rreth 50.000 operacione. Dhe për shkak të instrumentave mjekësor që ishin të kohës së Babaqemos, shumë njerëz merrnin infeksione nga operacionet. Po të ishim gjithë njësoj, do vazhdonin infeksionet nga operacionet. Pikërisht se si jemi të gjithë njësoj, shumë gjëra kanë ndryshuar. Pikërisht se si jemi të gjithë njësoj, sot 600.000 njerëz të pasiguruar marrin rimbursim të plot për ilaçet e tyre. Pikërisht se si jemi të gjithë njësoj, sot kush fiton më pak, paguan më pak, dhe kush fiton më shumë, paguan më shumë, se nuk kemi të gjithësoj. E pra, ka dhe një arsye shumë, shumë, shumë të rëndësishme, ku ne dalohemi. Po të ishim gjithësoj, sot ne nuk do ishim duke luftuar për drejtësi, dhe ata nuk do ishim mbledhur në bulevardin e Tiranës për ta penguar drejtësin që të vijë në fund Shqipërisë. Po të ishin gjithë njësoj, ata nuk do ishin futur në qadër, nga frika e reformës në drejtësi, nga frika e vetingut, që është fshesa që do pastroj palatin e drejtësis nga gjykatësit e prokurorët e korruptuar. Po të ishin gjithë njësoj, ata do ishin me ne, duke luftuar së bashku, dhe sot, do kështë e filluar pastrimi palatit drejtësisë. Po si jemi të gjithë njësoj. Ne duam një orën parë që gjykatësit dhe prokurorët e korruptuar të shporën dhe gjykatësit dhe prokurorët e ndershëm të marrin dorë fatin e drejtësisë në Shqipëri. Sepse ne jemi të lidhur
si mishi me thojnë me Shqipërinë që duam. Ata e në lidhur si mishi me thojnë me gjukacit e prokurorët që nuk i duam. Se nuk shkon Partia Demokratike në zgjedhje. Se nuk kemi të gjithë njësoj. Po të ishim njësoj, do ishim njësoj tani duke bërë këtë gjë që bëjmë ne këtu, ata diku tjetër, tjerë diku tjetër. Ata nuk shkojnë në zgjedhje. Pse? Sepse ata nuk janë dakord që sistemi i drejtësisë të çlirohet nga kthetrat e atyre që kanë 25 vjet që i morën shpirtin e popullit. Mirë po, duke mos qenë dakord, ata nuk shkojnë dot në zgjedhje. Se si do i thonë popullit? Na jepni votën, po ne, gjykatës e prokurorët që ju kanë marrë shpirtin, do i mbajnë punë, si a thonë dot. Dje, ne vajtëm ashtu siç e kishim thënë që është fillim, për të bërë dialog pa kushte. Vajtëm me duart hapur, ullëm tavolin, për të diskutuar pa kushte. Dhe në tavolin gjetëm vetëm të huaj. Kryetari i Partisë Demokratike nuk ishte në tavolinë. Kishte shkuar në një dhomë tjetër. Na thanë, ja kush është plani për të garantuar zgjedhje të lira të ndeshme. E pranuam të gjithin. Na thanë, po shiko se janë dhe dy gjëra tjera. Çka ka tjetër? E para, sigur t'i shtym pak zgjedhjet që t'i japim pak kohë Partisë Demokratike. E dyta, sikur shikojmë në një ministër që t'jetë teknik në ato pozicione ku mund t'ketë lidhje në zgjedhjet. Ne i thamë, ne mund t'i diskutojmë to, s'ka problem, por ama, çdo diskutim fillon dhe ti ngu, pa dhe ti ngur, të tjerat nuk kanë fare sens diskutojnë. Sepse, ne s'mund t'i japim, nuk mund t'i japim, vetes të drejtën që t'i themi gjithë popullit, t'ju themi gjithëve ju, dhe t'ja bëjmë këtë Shqipërisë që nuk ka më kohë për t'humbur, që shiko, hajde t'i shtymë zgjedhjet, se ata që janë çadër, ka nevojë të shkojnë në shtëpi, të lahen, të krijen, të vishen, të dalin, të pregatiten. Për çka? Se, dhe qovë se ata reflektojnë, janë dakord që më në fund të qindor nga mbrojtja e armiqve numër 1 të publikut shqiptar prej 25 vjetës që janë gjykatës dhe prokurorët e korruptuar, ne jemi gati të diskutojmë çdo gjë tjetër, kuptohet, në kufijtë e arsyes. Qa ti bëjmë ma dyre? Si ta sjedhim lullin zgjedhje? Ma thoni. Edhe më e bukra është që thonë, o lullin në zgjedhje, o s'ka zgjedhje pa lullin. Tirana e ka provuar lullin. Shqipëria nuk ka ndër mund të provojë. Shqipëria e ka provuar Partinë Demokratike. 25 vjet. Nëse Partia Demokratike është kjo, Shqipëria nuk ka nevojë ta provojmë. Nëse Partia Demokratike ndryshon dhe i vjen shqiptarëve kokulur dhe i thot, jam përpara gjykimit tuaj, janë shqiptarët që vendosin. Po një gjë është e sigurt. S'ka rëndësi çfarë mendoj unë, s'ka rëndësi çfarë mendojnë ata, s'ka rëndësi çfarë mendoni ju, ka rëndësi një gjë, që zgjedhjet janë të popullit, nuk janë të partive. Zgjedhjet janë dita kur partit janë të gjitha në heshtje për para gjykimit popullit. Dhe është populli që vendosë. Kështu që, miqtë e mi, në 18 qershor, ju keni një detyrë
dhe një mundësi historike. Keni detyrën që me votën tuaj të parë, me votën tuaj të parë, të merë një hak për të gjitha padrejtësit që u janë bërë prindërve tuaj, që u janë bërë prindërve të shokve të shokjeve tuaja, që janë bërë fshatit tuaj, që janë bërë qytetit tuaj, që janë bërë pronës tuaj publike në qytet apo në fshat, sepse me atë votë ne do shëmbim murin e padrejtësisë. Dhe nëse sot vetingu pohonohet, e dim se pohonohet, se ne ju kemi dhënë atyre mundësin që të ndjenë barabartë, jo për ata, se ata ne i njojnë mirë, po për ata që i kanë votuar, që janë shqiptarë dhe shqiptare njësoj si të gjithë ne, demokratë dhe demokratë që janë njerëz të ndershëm, njerëz mirë që duan drejtësi. I kemi dhënë mundësin që ata të kenë 50% të drejtë të kenë përfaqësuesit e tyre në parlament, që zgjedhin antarët e komisioneve të vetingut, pra të komisioneve që bëjnë spastrimin. Ata nuk vinë, nuk vinë pse, se blokojnë ngritjen e komisioneve. Ama ky blokim në 18 qershor nuk është më në dorën e tyre. Ky blokim në 18 qershor është në dorën tuaj. Kjo është detyra. Mundësia historike është që ju të gjithë bashku t'i hapni krahët, siç i hapëm ne dje. Po ne dje s'kishim kë përqafonim se nuk na erdhi luli. Dhe të përqafoni çdo shok dhe shoqe që ka besuar dhe vazhdon të besoj edhe sot të Partia Demokratike. E në momenti Partia Demokratike nuk vjen zgjedhje t'i thoni hajde se ti ke vënd në shpin ton për Shqiprin që duham. Hajde! Hajde se ata që janë qadër kanë arsyet kanë frikë nga drejtësia. Kurse ti që je jashtë qadrës dhe të kanë lënë pa përfaqësuar, ke arsyet njësoj si ne që së bashku të luftojmë për të bërë drejtësi. Dhe e fundit, po t'ishin gjithë njësoj, do ishte Korça njësoj, si 3 vjet e gjysëm për para. Korça s'është njësoj. Niko Beleshi është po aji, por Niko Beleshi këtu, me Saliun në Tiran, ishte si kur kishte në Tiran, jo qeverin që duhet mbështeste Korçën, po kundërshtarin që duhet ta bllokonte sa të mund të Korçën. Sot ju e shikoni Korçën, po s'keni parë gjë akoma, ju siguroj unë. Akoma s'keni parë gjë. Ju kam thënë këtu, ju kam thënë këtu 4 vjetë për para, na jepni votën dhe me Nikon do bëjmë për Korçën 4 vjetë që nuk është bërë në 25. Dhe ja ku jemi, e mbajtën fjallën. Një fjallë së mbajta unë, nuk e lash një këtu e mora me vete. Por, nga në tjetër, nuk unë djemë mungesa se morëm raqëkën. Tani ata thonë, nuk hymë në zgjedhje se raqëka në vodhi votat. Mund vjedhi raqka vota, më thoni mua. Dhe, tani po ju them këtë tjetërën, mbas 4 vjetësh, ne do vim prapë këtu. Dhe në këto 4 vjetë që vinë, do bëjmë më shumë se në 4 vjetë që ikën. Mua më vjen kesh, mua më erdi kesh, me gjitha që folën para meja. Thanë Korça, thanë Pogradeci, thanë Kolonja, thanë Devolli, po nuk thanë Malishe. Nuk thanë Malishe. Tani, Malishe
ka vuajtur shumë me Saliun. Aj shumë, sa Maliqi me zi e pret të të më qeshojnë. Dhe unë vëjë them, që ju në Maliqi s'keni parë gjë akoma. Sepse, kemi bërë shumë, po ka shumë akoma për të bërë. Kolonja ishte e braktisur. Ja ku janë. Tani, jemi të gjithë njësoj ne. Po të ishim gjithë njësoj dhe kolonja të ishe njësoj. Natyrisht kolonja nuk është ajo që duam, po nuk është asa ajo që kishim. Në 18 qershor, ju duhet votoni të gjithë që kolonja që kemi, të bëhet kolonja që duam. Dhe kur mos fedë më mbrava të kolonja që kishim. Tani Shalci doli këtu edhe tha Koça i ka marrë po Gradecit. Shalci është i ri në po Gradec. Dhe nuk e ka kuptuar mirë akoma që e vërteta është ndryshe. Në Korç ne kemi një kryetar bashkie që gdhiet dhe ngryset duke bërë projekte. Në po Gradec. Ku janë dhe po Gradec? Në Pogradec, në Pogradec, ju bët, jo ju, se ju s'kisht votuar, ju bët një gabim të math. Bët një gabim të math, që për i natë të vjerës, ja latë Mulligjiut. Tani, Mulligjiu juaj, jo për të bluar grur, e për të bluar misër, po Mulligjiu juaj, për të lidhur këpucën, edhe nuk e di a e lidh apo nuk e lidh dot. Qa ti bëjmë ne, po Gradec? Kur kryetari bashkis, sot që flasim, u bë sa u bë aja djemë punë. Nuk ka si edhe si prej. Zero. Ne, po Gradec, tani po i bijem vërdal. I bëm rrugën e liqenit. Tani, po tani do të fillojmë shumë shpejt. Punë ditësh. Unazën e përgatesit. Unazën. Se unazën mund të bëjmë ne. Së nga pengon do të aji. Se ka dhe gjithë pengoj, nga ka gjithë belaje, kemi një shkoder. Êshtë më kej se Mulligjiu, të kejshën e vjerës. Që që, dhe kush më thot që kjo është punë partije, unë i them jo nuk është punë partije, se në devol, është kryetar bashkije që nuk është ironi. Është i PD-së. Është PD-së, po pavarësisht se ai mund të ketë meta ku di unë si di. Unë di që është komplet ndryshe nga i Mulligjiu atyre. Bën projekte dhe ne mbështesim, se ne nuk i mbështesim projektet për kryetarin e kuq, për kryetarin vjollt, për kryetarin blu. Ne i mbështesim projektet për komunitetet tona. Se për ne, Shqipëria, nuk është vjollc, nuk është e kuqe, nuk është blu, nuk është e verdhë jeshile. Shqipëria është në radhë parë kuqezi. Dhe vetëm duhet të jesh në çadër që të mendosh se shqiptarët janë blu, janë vjollc, janë të kuq. Vetëm në çadër mund të mendosh kështu, se nga që jenë çadër nuk shikon diellin. Edhe duket natë, duket blu. Ndërkohë që në radhë parë është Shqipëria, në radhë parë janë komunitetet, në radhë parë janë familjet që jetojnë ato komunitete pa dallim. Pastaj, sigurisht, është e vetmja garanci e tyre Partia Socialiste. Këtu nuk e diskutoj Katrin që janë pa punë. Nuk e diskutoj fare. Por, ju them një gjë. Si që po luftojmë, me mishë e me shpirë, ta heqim drejtsin nga thojt e gjukatës dhe prokurorëve të korruptuar të japim popullit, do luftojmë me mishë e me shpirë për të arritur dhe më shumë ekonomin, edhe më shumë punësimin, edhe më shumë mirëqenien. Dhe, dim dhe si do arrisim, sepse sot
ka më pak pavunësi se Shqipëria që kishim. Po ka shumë më tepër pavunësi se sa Shqipëria që duam. Në Shqipërinë që duam, ne duam që mirëqenia mos jetë privilegj, po tjetë mundësi për secilin që do tjetoj me punë ndershme. Dhe kështu, ne mbyllëm ato piramidat e Saliut, me kristale, me xhama, me pasqyra. Hapëm shkolla profesionale. E filluam në Shqipërinë që kishim me 3.000 nxënës në shkolla profesionale, quheshin profesionale, se shkoja të bëhesh elektricist, nuk ishte një poç në klasë. Edhe mësuesi thoshte, hape pak dritaren, e shikon shtyllën, po atë telin e shikon, shiko atë një ku shkon teli, op, te balkoni. A i teli nga këtu te balkoni, qon drit te dhoma. Kjo ishte shkolla profesionale elektrike. Edhe kështu ishin gjithë shkollat, Marangos, Patrasa, Pashara, vetëm duke folur, Shabani, Sharon, Meshar, Meshar, Sharon, Shabani. Ne sot kemi 27.000 nxënës, 27.000 në arsim profesional. Po që janë këta? Këta janë zanaçi. Këta janë njerëz dhe shumë më tepër se këta do të jenë nesër, që kur mbarojnë shkollën, nuk do kenë një diplomë juristi, që s'ka asnjë vlerë, po do kenë një zanat me cilin do punojnë diku, ose do hapin një biznes vogël për të bërë shërbime me zanat e tyre, do fitojnë para dhe kush është i zoti, do bëj dhe biznes më të madh. Më tha njëri, një kavarier, hajde bëjmë tha një selfie bashkë, mirë i thash. Edhe po bënda aparatin, na gjej punë burdha. Qa shkolle këtë i thash? Jurista si gjithë tjerët. Popull juristës do të bëndë Saliu, dhe bëri vendin me gjykatat dhe prokurorit më të korruptuara të Evropës. Tani ma thoni mua, se të paktën të eksportonim juristë në përbot, e ti kishim këtu gjykatat model. Po ne, juristët i bëm të papun, dhe për të mbajtur në pun, gjykatës dhe prokurorë që na marrin shpirtin dhe i marrin frymën Shqipërisë, i marrin frymën ekonomisë, i marrin frymën punësimit, i marrin frymën investitorëve, duhet tani që të mos bëjmë as zgjedhje dhe duhet tani që të përplasemi me njëri tjetrin. Ata duan ta përplasin. Shumë njerëz thonë, ore, ç'a bën më burr? Si i duron? Unë i kam aty poshtë. I kam komshi. Imaginoni të keni një komshi që bërtet gjithë ditën. I kam aty. Pastaj, kur zbërtasin vën Tallava. Buqet Tallavaja dhe natëm. Tani, si duron? Nuk është puna se durojmë ata. Puna është, kemi detyrë të jemi duruar, sepse ata duan të përballin shqiptarët me njëri tjetrin. Ata duan të na kthejnë në një kohë kur shumë kush nga ju s'kishte lindur. 20 vjet përpara, kur deshët i çonin shqiptarët në luftë civile që shpëtonte karriga e Saliut. Ndërkohë që sot, ata duan të përplasin shqiptarët me njëri tjetrin që shpëtojnë nga drejtësia. Dhe që shpëtojnë nga drejtësia, po përplasin Shqipërinë me Europën, me Shtetet Bashkuara, po i flasin botës çuditëra që si ka dëgjuar bolla në njërë. Duam qeveri teknike, po pse? Se s'na pëlqen ky. Se është kështu, është ashtu, ashtu dhe populli nuk e do. Po qose do populli thonë ata, po shkoni në zgjedhje, ta mundi populli. Jo, po të shkojmë në zgjedhje, ky nuk e lë popullin që të vi me ne. Qa mua bete shë janë këto? Këto janë muhabete të njerëzve që kanë frikë, janë të tmerruar nga drejtësia. Frika është këshilltari më i keq, dhe gjejnë qorra dhe shurdha që nuk duan të shohin, nuk duan të dëgjojnë, edhe përpiqen të i fusin në konflikt me
të tjerët me shqiptarët nuk ka për të pasur konflikt. Nuk ka për të pasur përplasje. Ne jemi të duruar sepse jemi më të fortët. Dhe fuqia jonë, fuqia jonë është shëmbulli ynë. Për ne forca e shëmbullit është gjithçka. Shëmbulli forcës është punë frikacakësh edhe punë karamajsh. Duke ju falenderuar, unë dua që këtu këshesh, se kam këta maliqotët ku që zi, këtu këshesh t'i qoj qadrës tani, sa ta në shikojnë, shikon Saliu, sa ta tjerët nuk shofin, kanë sytë e Saliu. Që gjë i kanë të lidhur, si a i teli nga shtyllat e balkoni, Saliu ka sytë, ka një është wireless me gjithë sytë atyre në qadrën. Tani për Saliun, ky shesh duhet buqasi Shqipëria, Shqipëria. Shqipëria, Shqipëria. Shqipëri, Shqipëri, dëgjon ti. Dëgjon ti. Shqipëri. Shqipëri. Ti, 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 ti. Shqipëri, ja, vjetë, Shqipëri. Shqipëri. Apo, Shqipëri. Ne kemi një fuqi të madhe. Është fuqia e dashurisë për Shqipërinë. Dhe këtë fuqi nuk ka asgjë që ndal për të ndërtuar Shqipërinë që duam. Korçën që duam. Maliqin që duam. Devollin që duam. Pogradecin që duam. Kolonjën që duam. Pustetin që duam. Dhe me Partinë Socialiste të Shqipërisë. Me Partinë Socialiste të Shqipërisë. Me Partinë Socialiste të Shqipërisë. Rovë Korça, rovë Shqipëria, rovë Partia Socialiste e Shqipërisë.